Vetëm vetë vjetë nga në martum. Asë së më kanë rritë, apo dërë më martum, asë po dërë më martum. Po, ata me gjëllarë nuk kanë pasë mi, unë e jam konë djali ma e marë për familjes, në 18 vjetë e martum. Valohi, herën e parë që jo martu, se dy herë e martu. Herën e parë që jo martu, më ka qëllu e fati mirë. Si jem konë pishman, pa jem dheqë, të nga do është me marë që ta, asë këta se konë po të jatë natë që arë. Kërë arë, se se konë me di që për arru se për bjene, se për bëta. Ma mire tash, se atë herë. Tash përse vetë, më do po dohën, përse unë, të rritë që po dohën, po nuk i ka faj asë baba, asë nona, se ajo vetë, që i ka vetë e ka gjithë edhe djali edhe dhe po ma mira me po se mës me po, i mës me po ish nuk e diri që apo vje qërë, apo vje pa koma, pa dhura. Kaleshi kishte jetuar në Gjermani për 7 vite dhe 5 vite të tjera në Zvicër, e pastaj ishte kthyer me vetë dëshirë në Kosovë. Si pas ti, të rinj duhet të qëndroj në vetë lindje, sepse gjendja do të përmisohet. Valoj ju, që aja që kanë deshte edhe ata që kanë liftuar malë, edhe nuk jem kesh, mirë jem ku jena konë, po këna menu më bu pak ma mirë. Si dhe mos për tri, ta është në musë për më duke që e mirë. Së më po gjojnë punë, po ikin, tritë po ikin, që 50.000 vetë në guma, dykon loj me që kanë shku e tri jashtë, për krynë shku edhe në mes me a infermeri po bëhet, ajo më bu që me ponu më në vend vetë, ajo po duhet me shku e jashtë. Këtu trumëni puna devion, puna ikë. Një mjek specialist po shkon jashtë rruga, vasër sigurisht edhe ata. Nes të gjithë rruga për një që po thujnë e kena munges madhe, se e ka njën punën një shku e jashtë. E këta qeveritarë të jodhë me konë me bërë një farë rrugë të mirë, kërkush nuk shko jashtë. Po me 300 euro valoj, nuk të rekërkush se u bërë shtrejtimi maho. Valoj, shumisa nuk arvaj. Shumisa, tash, këtyn erë këna jetun edhe pa suka, edhe pa kafe, edhe pa kretë, po në përgjithsi u konë qashtu. Tash, jeta u bërë mirë dikon, e dikush mës me pasas pare ishë, po ikin, po me gjitha te u dorë të rritë me nejtë këtu. Se nuk o qore pa përmisu e gjendje në Kosovë. Se me shku shkujnë, po hupin, po dhe vijon aja punë. Se une e kom ju me qune, po shumë këtu kanë, une e kom një djorë në Amerikë. Ajo tash, aj po thetë po këthejnë, po këthejnë, po vojza e ka kry shku dhe nuk di shqip, aja...